Përshëndetje të nderuar shikues, do të ndiqni tani si çdo mbrëmje edicionin qendror informativ për orën 19 këtu në Channel One, ku do të keni mundësi të jeni me trejat më të fundit nga vendi, rajoni dhe bota, si dhe vetëm pas pak Voltana Ademi, deputete e Partisë Demokratike për Qarkun Shkodër, do të jetë ftuar në intervistën e mbrëmjes si gjithmonë përballë gazetarëve Krija Dervishi. Dhe menjëherë pa u burgo, vijoj me materialin e parë. Miliarda lek dëme janë konstatuar gjatë një kontrolli në Alpetrol, ndërkohë që kontrolli i lartë i shtetit ka kërkuar edhe shkarkimin e menjeshëm të administratorit Endri Puka dhe 18 drejtuesve dhe punonjësve të tjerë. Alpetrol reagoi duke thënë se dëmet e shkaktuara janë kryer në kohën e qeverisë Berisha, por raporti auditimit e përgjigjëson këtë fakt, pasi dy marrëveshje të kryera në flagrancë rezultojnë të jenë kryer në fillim të vitit 2014. Kontrolli i lartë i shtetit ka kallëzuar në prokurori administratorët dhe drejtuesit e lartë Alpetrol në akuzën abuzimit në dëm të shtetit. Sipas një auditimi të bërë nga një gushti i vitit 2013, deri në 30 qershor të vitit 2014, kontrolli i lartë i shtetit shprehet se Alpetroli ka shkaktuar një dëm shtetit prej 9.5 milion euro dhe 1.4 milion dollar. Në raport thuhet se abuzimet që kanë shkaktuar këtë dëm disa miliard lekësh janë bërë në procedurat e Ankandit për shitje nafte. Marrëveshje hidrokarburësh të lidhura me kompani të huaja që veprojnë në fushën e naftës, prokurimet, investimet, organizimi i brendshëm dhe financat. Për këtë kontroll i lartë i shtetit i kërkon Ministrisë së Energjisë dhe Industrisë të shkarkojë menjëherë nga detyra administratorin e Alpetrol Endri Puka, si dhe 18 drejtues dhe punonjës të tjerë. Administratori i shoqërisë Alpetrol ka nënshkruar dy akt marrëveshje hidrokarbure me të njëjtën kompani koncesionare, tërësisht në kundërshtim me procedurat e parashikuara dhe në tejkalim të plotë të kompetencave të tij si administrator. Këto dy akt marrëveshje administratori i shoqërisë jo vetëm nuk ja paraqiti për miratim Këshillit të Ministrave, por as dhe Këshillin mbikëqyrës të shoqërisë Alpetrol. Madje siç rezultoi nga auditimi në lidhje me to, nuk ishin dijeni dhe një pjesë e strukturave dhe drejtuesve të kësaj shoqërie. Kontrolli i lartë i shtetit aludon se dëmi financiar në këtë kompani mendohet të jetë më i lartë nga sa është konstatuar. Ndërkohë, menjëhershëm ka qenë dhe reagimi i kompanisë Alpetrol në një njoftim për shtyp kompania shtetërore e menaxhimit të naftës, e cilëson raportin si një shantazh të hapur të kryetarit të kontrollit të lartë të shtetit Bujar Leskaj ndaj administratorit Endri Puka. Sipas Alpetrol, ky dëm është shkaktuar në kohën e qeverisjes Berisha dhe kur këtë kompani e drejtonin njerëzit e tij. Kontrolli i lartë i shtetit i faturoi si dëm ekonomik administratës aktuale të Alpetrol SHA vlerën 9.1 milion dollar. Në një kohë kur ky dëm është shkaktuar përpara datës 1 tetor 2013, kur ka filluar puna administrata e re. Për më tepër, ky dëm është tentuar që të fshihet nga ana e KLSH-s në kontrollin e zhvilluar në gusht 2013 dhe është zbuluar nga auditi i Ministrisë së Energjisë dhe Industrisë në muajin nëntor 2013. Për këtë çështje, shoqëria Alpetrol SHA ka depozituar një kallëzim penal në prokurorinë e rrethit Fier me datë 13.12.2013. Megjithatë, këto argumente të Alpetrolit bien ndesh me auditimin e kontrollit të lartë të shtetit. Kjo për faktin se në raport thuhet se Alpetrol ka nënshkruar dy kontratat në shkelje në fillim të vitit 2014. Dy akt marrëveshjet e hidrokarbureve janë të datave 28/2/2014 dhe 4/4/2014. Në nënshkrimin dhe zbatimin e këtyre akt marrëveshjeve, nga administratori i Alpetrol është kryer në kundërshtim flagrant me përcaktimet e bëra në nenin 1.1 fraksion 6 të marrëveshjes bazë të hidrokarbureve të vitit 2007. Kjo është hera e dytë që kontrolli i lartë i shtetit akuzon kompaninë shtetërore Alpetrol për abuzime. Më herët, institucioni që drejtohet nga Bujar Leskaj depozitoi pranë organit të prokurorisë Fier një kallëzim penal ndaj administratorit të kompanisë Alpetrol Endri Puka, pasi ky i fundit refuzoi vënien në dispozicion për kontrollin e lartë të shtetit marrëveshjet e hidrokarbureve që Alpetrol SHA kishte nënshkruar me subjektet private. Këshilli i lartë i drejtësisë dorëzoi në parlament raportin e veprimtarisë së këtij institucioni. Raporti u kërkua nga Komisioni Hetimor Parlamentar për shkarkimin e dy anëtarëve të KLD-s Elvis Çefa dhe Lulzim Lelçaj. Nënkryetari i Këshillit të lartë të drejtësisë Elvis Çefa njoftoi përmes një komunikate për shtyp se dorëzoi në kuvend dokumentacionin për veprimtarinë e KLD-s në periudhën 2014-2012 deri më sot, kohë që përkon edhe me marrjen e detyrës nga zoti Çefa. Komisioni Hetimor Parlamentar për shkarkimin e anëtarëve të KLD-s Çefa dhe Lelca i ungrit me kërkesë të 39 deputetëve të Partisë Socialiste, të cilët firmosur një peticion drejtuar pikërisht parlamentit. Për këtë peticion reagoi edhe presidenti i Republikës Bujar Nishani, i cili mban edhe postin e kryetarit të Këshillit të Lartë të Drejtësisë. Presidenti e quajti tentativë të kryeministrit për të vënë nën kontroll drejtësinë.
One Stop Shop është edhe shërbimi më i ri i policisë së shtetit i prezantuar nga ministri i Brendshëm Samir Tahiri nën praninë e kryeministrit Edi Rama. Ky shërbim ka për qëllim shmangjen e sorollatjeve të qytetarëve në dyert e policisë së shtetit. Hapja e zyrave të reja One Stop Shop në drejtorinë e policisë së Tiranës për kryeministrin e vendit Edi Rama do të thotë luftë kundër korrupsionit dhe sorollatjes së qytetarëve. Nëpërmjet sistemeve të reja do të bëhet e mundur shqyrtimi në kohë i denoncimeve të qytetarëve. Për fasada nuk na e kalon askush. Këtë e pranon me plot gojen edhe opozita, duke kujtuar se na thot në i gjë që nuk na pëlqen, por ne na pëlqen shumë që të përmirësojmë pamjen e gjërave. Banoj këtu 50 metra nga kjo godin dhe kam pasur mundësinë në mënyrë të vazhdueshme të shikoj se si qytetarët mblidheshin gjithë grumbull tek një frëngji dhe se çfarë pamje dëshpëruese kishte. Është një transformim i rëndësishëm që na jep mundësi të luftojmë realisht atë korrupsion që ja u ka sjell majt hundës gjithë qytetarëve. Ndërsa për ministrin e Brendshëm Samir Tahiri, shërbimi për qytetarët përbën një marrëdhënie të re mes tyre dhe policisë. Hapja e zyrës së parë shërbimit për qytetarët në sistemin One Stop Shop për të gjitha shërbimet policore ndaj qytetarëve shënon fakt një tjetër epokë, duke vendosur një marrëdhënie të re ndërmjet qytetarit vet dhe policisë shtetit. Nga sot, me hapjen e këtyre zyrave, One Stop Shopin e shërbimeve policore, qytetari mund të paraqitet një lloj për të marrë shërbimin si në Tiranë, si në rrethe. Pa u sorrëllatur nga një zyrë në tjetrën, por vetëm në një sportel të vetëm. Drejtoria e policisë së Tiranës ka marrë një pamje tjetër duke u rikonstruktuar tërsisht, e cila do të jetë funksionale 24 orë në 24 në shërbim të qytetarëve. Majoranca dhe opozita kanë shkëmbyer sot replika dhe akuza në distancë mbi përgjegjësit për dekonspirimin e dëshmitarit të mbrojtjes në çështjen kundër Arben Frokut. Tahiri ka akuzuar kryebashkiakun Basha se po bëhet fal me krimin për të ardhur në pushtet. Ndërkohë nga Celia Bluri Sani ka akuzuar qeverinë se po tenton të mbyll gojën opozitës. Zbulimi identitetit të dëshmitarit kyç në gjyqin kundër Arben Frokut është kthyer në përplasje mes majorancës dhe opozitës. Nga sala e parlamentit, ministri i Brendshëm Samir Tahiri ka akuzuar opozitën dhe kreun e saj Lulzim Basha se është bërë alat me krimin për të hipur në pushtet. Faktet do flasin më fort se fjalët. Lëreni policinë të punojë. Ligji dhe drejtësia kanë më shumë armiq në këtë vend se sa vetëm botën e krimit. Pandëshkueshmëria është aleati më i madh i krimit. Është për këtë arsye që i pandëshkuari më i madh, i akuzuar zyrtarisht për vjedhjen e mbi 220 milion dollarëve për rrugën Durrës-Kukës. I pandëshkuari më i madh për shitjen e detit dhe sovranitetit territorial të vendit. I pandëshkuari më i madh për vrasjen e 4 qytetarëve të pafajshëm 21 janar, sot bëhet aleati i krimit. Alianca me krimin i duhet pikërisht tyre. Menjëherë ka ardhur edhe reagimi deputetit të Partisë Demokratike nga Selia Blu, deputeti Arben Ristani ka akuzuar qeverinë se po tenton të mbyll gojën opozitës. Publikimi i emrit, mbiemrit dhe portretit të dëshmitarit është një skandal i paprecedent dhe është një krim para të cilit kryeministri dhe ministri i Brendshëm duhet mbajnë përgjegjësi jo vetëm morale, por ligjore në radhë parë. Kjo është shumë e rëndë. Ja dorëzojnë dëshmitarin e drejtësisë krimit dhe kërkojnë nga opozita që të mbyll gojën. Por hiqeni nga mendja, asnjë marifet nuk do ta shpëtojë as Edi Ramën, as Samir Tahirin nga kjo përfshirje dhe shërbim kriminal që po i bëjnë mafias, që është sot aleatia kryesore e tyre në pushtet. Pasi ka pranuar se zbulimi identitetit të dëshmitarit kyç në vrasjen e komisarit Dritan Lamaj nuk duhet të kishte ndodhur, ministri i Brendshëm ka pranuar nisjen e një hetimi për nxjerrjen e përgjegjësve para drejtësisë. Njemi tani me lajmet nga rajoni dhe bota, deputetja e LDK-s në Kosovë Alma Lama ka marrë një kërcënim në rrjetin social Facebook nga ana një komentuesi pas publikimit të një artikulli jo të saj që qeveria turke po financon radikalizmin islam në Kosovë. Në një intervistë telefonike për Ora News, deputetja Lama thot se nuk është hera e parë që është kërcënuar dhe si pasaj, kërcënimi është bërë në mënyrë që ajo të mos flasë në lidhje me këtë çështje. Janë nga ato kërcënimet e shumta që unë kam marrë prej një viti që kur e kam ngritur zërin kundër depërtimit të radikalizmit islamik në Kosovë. Deputetja e Kosovës ka deklaruar se është ndjerë e rrezikuar, madje ajo ka kërkuar edhe mbrojtje në polici. Pavarësisht kësaj, Lama shpreh të bindur se nuk do të heshtë në lidhje me këtë fenomen.
Vendimi i kryeparlamentares në detyrë të Kosovës Flora Brovina për të shtyrë seancën ka ngjallur reagimin e partive të bllokut Vlan. Pasi u mblodhën ambientet e parlamentit, deputetët e bllokut LDK, AK, Nisma dhe Vetvendosja kanë filluar mbledhjen e nënshkrimeve për të kërkuar vazhdimin e seancës konstituive të kuvendit në mesin e javës së ardhshme. Kosova thellon krizën politike pas zgjedhjeve parlamentare të 8 qershorit. Kryetari në detyrë e parlamentit të Kosovës, përfaqësuese e Partisë Demokratike Flora Brovina njoftoi shtyrjen e seancës për zgjedhjen e kryetarit të parlamentit me një letër që drejtohet përfaqësuesve politike në Prishtinë për gjetur zgjidhje për të kapërcyer pengesat politike për formimin e qeverisë së re në Prishtinë. Vendimi për shtyrjen e seancës u kundërshtua nga përfaqësuesit e bllokut opozitar në Kosovë. Ne kemi një qëllim tonë të përbashkët, që është në të mirë të qytetarëve të Kosovës, të zhvillimit ekonomik, të punësimit, të forcimit të shtetit ligjor, të luftës kundër krimit organizuar dhe korrupsion. Dhe këtë qëllim do të arrijë efektin e vetë dhe objektivin e vetë në ndryshimet e domosdoshme cilat do të bënë këtë vend. Kur me datën 10 qershor, pa të më thënë që nuk do të ketë qeveri të vjetër të këti regjimi që ripërtrihet pas 8 qershorit, pak njerëz kanë besuar në Kosovë. Mirë po, po bëhen gati 4 muaj që partia në pushtet nuk mundet, që partia në pushtet ka dështuar. Jemi përcaktuar për ndryshime të plota, pra jo të pjeshme, jo për një kompromis me PDK-n dhe Zotin Thaçi, jo për një kompromis me klanet e ti, jo për përullje ndaj tyre, as ndaj shantazheve tyre, as ndaj çantave me pare që u kanë ofru deputetve. Kosova mbajti zgjedhjet parlamentare në 8 qershor, Partia Demokratike e Kosovës e kryesuar nga kryeministrin e detyra Shim Thaçi fitoi zgjedhjet, por nuk mundi të formoj qeverinë re e vetme, ndërkohë që opozita u bashkua në një blok që tashmë ka shumicën e vendeve në parlamentin e Kosovës. Debati se kush duhet të qeverisë në Kosovë shkoi dhe në gjykatën kushtetuese, ndërsa presidenti i Republikës ende nuk ka mandatuar asnjë politikan për të formuar qeverinë e re në Prishtinë, duke paralajmëruar se Kosova mund të shkojë në zgjedhjet parakoshme. Të paktën 15 persona kanë vdekur pas një shpërthimi i cili shkatroi një fabrikë eksplozive në veri të kryeqytetit bullgar Sofia. Punëtorët e shpëtimit thonë se nuk janë në gjendje për të hyrë në vend drita e njëjtë në mbrëmje për shkak të rrezikut të shpërthimeve të mëtejshme. Megjithatë, zyrtarët e Ministrisë së Brendshme vizituan fabrikën brenda natës duke sfiduar urdhrat dhe kanë shprehur se mes rënojave kishte të mbijetuar. Fabrika 120 km në veri të Sofjes shkatron rezervat e municioneve të vjetruara për ushtrinë. Shkaku i shpërthimit është i paqartë, por raportet thonë se 10 tonë kimikate shpërthyese ishin duke u ruetur në fabrikë. Qeveria ka vendosur të dërgojë një ekip me makina të blinduara për të investiguar mbi shkaqet apo edhe viktimat, edhe pse ajo çka ka mbetur nga fabrika është vetëm hiri. Jep dorëheqjen edhe shefja e shërbimeve sekrete e caktuar për sigurinë e shtëpisë së bardhë. Dorëheqja e saj vjen pas disa skandaleve që kanë cënuar pikërisht sigurinë. Julia Pearson ka dhënë dorëheqjen para sekretarit për çështjet e brendshme pas skandaleve që cënuan edhe sigurinë e presidentit Barack Obama. Shefja e shërbimeve sekrete e caktuar për sigurinë e kreut të shtëpisë së bardhë Barack Obama ka dhënë dorëheqjen pas disa skandaleve që kanë cënuar sigurinë. Julia Pearson ka ofruar dorëheqjen para sekretarit për çështjet e brendshme. Largimi i saj vjen vetëm disa ditë pasi ajo u përball në Kongres me një seri pyetjesh që tregonin zemërat për cënimin e sigurisë. Lajmin e dorëheqjes së saj e ka bërë publike sekretari për çështjet e brendshme Jeff Jensen. Ai e ka përshëndetur për shërbimin e saj 30 vjeçar, shërbimet sekrete dhe ndaj kombit. Edhe presidenti Obama shprehu mirënjohje për punën e saj të realizuar ndër vite. Zëdhënësi i shtëpisë së bardhë Josh Earnest tha se Obama e kishte thirrur Pearson për t'i shprehur vlerësimin për vitet e gjata të shërbimit. Director Pearson offered her recommendation, her resignation today. Drejtoresha Pearson ofroi dorëheqjen e saj sot, pasi besonte se ishte në interesin më të mirë të agjencisë për të cilën ajo ka kushtuar karrierën e saj. Sekretari është dakord me këtë vlerësim. Presidenti gjithashtu. Gjatë disa viteve të fundit ne kemi parë raportet në lidhje me ecurinë e agjencisë. Me presidentin kemi dalë në përfundimin se ajo për të cilën kemi më shumë nevojë është një udhëheqje e re. Të paktën dy skandale u bën publike në ditët e fundit pas dëshmisë së shefes së sigurisë para Kongresit. Rikthehemi në lajmet nga vendi. Kryeministri Edi Rama ka inauguruar sot restaurimin e pjesës hyrëse të autostradës Tiranë-Durrës. Projekti që ka vlerën e rreth 280 milion lekëve parashikon edhe transformimin rrësor të hyrjes së kryeqytetit nga Qafkashari deri në hyrje të Tiranës.
Kryeministri Rama ndoqi nga afër punimet që po kryen në zonën e Qafkasharit, nga ku theksoi se ky është vetëm fillimi i shëndërimeve rrënjësore për hyrje në një qytet europian larg mbeturinave, si një panoramë që na shoqëron më së shumti. Do shtrihemi kudo me të njëjtat standarde, me të njëjtin sens estetik dhe me të njëjtën formë thithse për vizitorët, por edhe nxitëse dhe motivuese për ata që jetojnë në qytet. Ishte vetëm fillimi i një transformimi rrënjësor i hyrjes kryeqytetit, që fatkeqësisht për vite të tëra u transformua nga një hyrje kryeqyteti në një shteg mbeturinash edhe hedhurinash, në një hyrje të një kryeqyteti evropian. Ndërkaq, zbatuesi i këtij projekti tregon punën e madhe që po bëhen në nën tokë përgjatë superstradës, me qëllim sistemimin e të gjitha instalimeve që ndodhen në të cilat janë në gjendje të papranueshme. Nuk ka as agjonim, nuk ka as secili kabull dhe veta. Secili kabull dhe veta, edhe privat edhe shtetror. Kabulli 20.000 volt. 4 fibra optike. Edhe po besoj me Trojësia, përveç atyre private, që është një problem shumë i madh. Domthonë smeret vesh është e pabesueshme çfarë ka në tokë. Me anë të këtij projekti që ka vlerën e rreth 280 milion lekëve, parashikohet transformimi rrënjësor i hyrjes në kryeqytet, nga Qafkashari deri në hyrje të Tiranës, bazuar në parametrat dhe standardet europiane. Banor dhe drejtues të bordit të prindërve në Golaj të Hasit kanë kërkuar edhe marrjen e masave urgjente nga autoritetet për kushtet e mësimit në shkollën e mesme. I gjendur me shqetësimit të banorve aty, koordinatori për ndihmë ligjore në Partinë Demokratike Ervin Saliani tha se një situatë e tillë tregon fytyrën e vërtetë të qeverisë. Pushimi nga puna i 10 mësuesve në rrethin e Hasit ka bërë që nxënësit e shkollës së mesme në komunën Golaj të mos bëjnë mësim më shumë se 2 orë. Banorët dhe drejtues të bordit të prindërve, të irrituar, kërkojnë kthimin në normalitet të mësimit. Që 15 ditë ta vinë në orën 8, në orën 10 lëvin makinën më shku të shtëpia. A ka mësues? A ka drejtues? A sa ku janë? Un bot nuk e dije. Mësuesi kanë pezulluar jo një vendim jashtë një vendim, ai bojnë për fushatë elektorale, i thirrin për mi majt peng, apo një rëshet parësh, asë shka ka marrë, të në nuk e dim. Ka dy javë që nuk bëhet pëse mi regullë, këtu mungojnë 9 apo 10 mësuesi nuk e di. Unë i bëj thirrje qeverisë apo shtetit kush e ka për detyrë këtë punë, që ti sjellin sa më shpejt mësuesi në këtë shkollë. I gjendur me shqetësimit të banorëve aty, koordinatori për ndihmë ligjore dhe denoncimet në Partinë Demokratike Ervin Saliani tha se një situatë e tillë tregon fytyrën e vërtetë të qeverisë. Për këtë skandal, Saliani kërkon shkarkimin e drejtoreshës thersimore të Hasit. Partia Demokratike i bën thirrje qeverisë që të marrë masat më njerëshme, të shkarkojë në mënyrë të më njerëshme drejtorin e drejtorisë arsimore të rrethit të Hasit dhe të zvendçojë dhe të sjellë mësuesit për të krijuar kushtet më minimale të gjithë nxënësve dhe banorëve të kësaj zone, për të mos thënë dhe për të mos ju lënë asnjë shteg as banorëve dhe asnjë njeriu që ky mund të jetë një diskriminim së paku politik. Ndërkohë, Partia Demokratike thot se që në nisje të fillimit të vitit shkollore ka denoncuar rastin në fjalë, por se deri më tani nuk është marrë asnjë mas. Ndrojmë tani temën e informacioneve. Arrestohet kreu i shoqatës i jetimët në Fokus, Maksim Liço. Mbi të rëndon akuza se kërkonte marrëdhënie pedofilie dhe homoseksuale me një 16 vjeçar. Policia e Tiranës ka vënë në pranga kreun e shoqatës jetimët në Fokus, Maksim Liço, në akuzën e abuzimit seksual me të miturit. Arrestimi Liços vjen pas abuzimeve që ky i fundit kryente për dhënien e statusit të jetimit, pas denoncimit të të miturit 16 vjeçar dhe publikimit të disa pamjeve filmike, të cilat tregonin se si kryetari i shoqatës Maksim Liço kërkonte favorit seksuale ndaj një të mituri për t'i dhënë atij më pas statusin e jetimit. Gjatë bisedave telefonike dhe mesazheve në Facebook, jetimi përsërit disa herë se ka nevojë për ndihmë, pasi nuk ka kush ta ndihmojë, ndërsa si përgjigje Maksim Liço avancon në kërkesa seksuale deri në premtime. Për këtë, organi akuzës me anë të një njoftimi për shtyp, thekson se ditën e mërkurë është kryer ndalimi shtetasit M. Liço, i dyshuar për kryerjen e veprës penale. Prokuroria e Tiranës e ka regjistruar këtë çështje dhe pasi ka kryer veprimet e para procedurale, ka kërkuar ndalimin e personit të dyshuar. Për rastin në fjalë, ka reaguar edhe Ministria e Mirëqenies Sociale dhe Rinisë, e cila thekson se një shërbimi social shtetëror, si të vetmin në autoritet që jep statusin e jetimit,
pasi çdo lloj dokumenti lëshuar nga çfarëdo lloj organizate e që pretendon dhënien e statusit të jetimit për individ, është i palishëm dhe i pavlefshëm, thuhet në njoftimin për shtyp. Rastet e abuzimeve në këmbim të favoreve seksuale janë të përsëritura, pa kohë më parë edhe në zyrat e punësimit pranë Partisë Socialiste në Sarandë është shënuar një skandal i tillë. Ndonëse me statusin e jetimit, ligjit të jepën shumë mundësi për punësim në administratën shtetërore dhe atë private, shoqata e jetimve shpër shqecimin se ky ligj nuk gjen zbatim. Për më tepër, shoqata e jetimit në qytetin e Fierit shprehin ndjen se ndonëse janë të regjistruara 800 familje, vetëm 33 fëmijë përfitojnë ndihmën ekonomike. Të punësohesh është mjaft e vështirë në ditët e sotme, aq më tepër të jesh jetim. Kreu i shoqatës së jetimve në Fier Pëllum Gropa pranon se ndonëse kjo kategori ka një status të veçantë, ai akuzon institucionet shtetërore dhe private për mos zbatimin e ligjit. Asnjë institucion shtetëror nuk është dhënë asnjë lloj ndihme. Nuk kërkojmë asgjë më shumë se ligji. Të zbatohet ligji ashtu si është i shkruar edhe zami të bardh. Ka fëmijë edhe jetim që tani ka kaluar stadin e moshës 18 vjeç, shkojmë punë për të punësuar dhe unë faktisht kam drokitur në përredhe në për firmat private, këto që operojnë në zonën tonë, por ata gjithmonë me pretendimin e tyre që jo, po, do t'i registrojmë, do t'i fusim listë, por asnjëherë nuk na kanë ndihmuar që ta marrim 2 apo 3 fëmijë të tim, sepse fëmijët e tim nuk kanë djavë në shfetër. Ndonëse statistika tregojnë për 800 familje të regjistruara me statusin e jetimit në qarkun e Fierit, specialisti kontrollit në drejtorinë e shërbimit social shtetëror, Flamur Bufi, pranon se vetëm 33 fëmijë përfitojnë ndihmën ekonomike. Drejtoria Rajonale e Shërbimit Social Shtetëror, krahas familjeve që kanë skem të ndihmës ekonomike, trajton me përfitim të ndihmës ekonomike dhe fëmijë në status jetimi. Deri në fund të muajit korrik 2014, paguën në rang qarku 33 fëmijë me status jetimi. Aktualisht, 700 fëmijë jetim marrin një ndihmë shumë modeste nga organizata jo fitimprurëse, ndërsa pjesa tjetër mbulohet nga Bashkia e Fierit. Duket se edhe bota e filmit është e angazhuar për të goditur dhe për të ndaluar të paktën ato që konsiderohen si probleme sociale. Natalie Dormer dhe Lena Headey, dy aktorët e serialit të dhunshëm Game of Thrones, vinë në jetën reale me një fushat sensibilizuese për mbrojtjen e vajzave nga abuzimet. Ato janë aktore në serialin më të dhunshëm televiziv, ku gratë vuajnë nga dhuna e burrave, ose në rastet më të këqija martohen me dikë pa vullnetin e tyre. Tashmë hyjet e Games of Thrones, Natalia Dormer and Lena Headey, janë imazhi kryesor i një fushate ndaj dhunës së grave dhe vajzave. Në fotot e publikuara për fushatën Sepse Unë Jam Vajzë, dyshja shfaqet me një sër frazash në fytyrë, si duro shenjat dhe jo më vetvetja. Fushata Sepse Unë Jam Vajzë synon të mbrojë miliona vajza në komunitetet më të varfra në botë nga dhuna, veçanërisht të ndaloj martesat e fëmijëve. Kjo më mbush me shpresë që një ditë së shpejti vajzat mund të rriten në një botë të lirë nga këto praktika të dëmshme, tha Lena Headey, e cila luan rolin e mbretëreshës Cersei Lannister në filmin Games of Thrones. Unë i bëj thirrje të gjithëve, burra, gra, vajzat dhe djem, të bashkohen me mua për të luftuar për të drejtat e vajzave, jo vetëm në Britani, por në mbar botën, shtoi ajo. Ndërkohë që shefja ekzekutive e fushatës Tanya Baron tha se këto praktika janë shkelje rënde të drejtave të vajzave, dhe histori të tilla nuk mund të ignorohen, pasojat tek vajzat janë tronditëse. Këtu përfundon edhe ky edicion informativ. Ndërkohë, ju kujtoj dhe faqen tonë zyrtare të internetit channelizuan.al, ku mund të ndiqni si gjithmonë për të rejat më të fundit. E duke ju falendëruar për vëmendjen, këtu ndemi bashkë. Natë mirë.